jam Anabel, zi nga Silaniku edhe jetoj në Tiranë. Una merem me vizatime, me flitur anglisht, me balet, edhe duke lozur, se unë jam me fëmi edhe fëmi të shtubën. Unë jetoj me babin, mamin, Leandrën, Ariolën dhe vetën. Jemi 5 pjestar të familja. Unë kam familje më të mirë se babi punon shumë jashtë masë për shtëpinë. Mami im punon edhe ajo punon, po jo aq shumë sa babi, se ai vjen në natë edhe ajo vjen në ditë. Unë kam motrat më të mira. Una shpenzoj shumë kohë me ato. Edhe una me Ariolën të shkojmë te Voice, se të dyja kemi zërin të mrekullueshëm. Jam Ariola, jam 14 vjeçë. Familjen tonë në Salonik, por për momentin jetoj në Tiranë. Që në moshën 5 vjeçare, unë fillova të këndoja me organizimet që bëjmë në shtëpi. Pastaj këndoja me korën e shkollës, ndonjëherë edhe vetëm solo. Dhe derisa motra ime e madhe më motivoi dhe më nxiti për të kënduar dhe për të publikuar video në YouTube dhe në Instagram. Mbështetjen më të madhe në familje e kam nga mami dhe nga motra, të cilat më nxisin më tepër të realizuar ndërtimet si këngëtare. Ne dhe një herë shkojmë në piknik, edhe pastaj ne shkojmë në shtëpi prapë dhe lozi. Gjatë mbas ditëve, unë dhe shoqet e mia dalim pranë parqeve që kemi afër shtëpive tona. Dhe unë këndoj para atyre dhe ato më komplimentojnë për se si e këndova ose diçka të tillë. Dhe fakti që ato më komplimentojnë mua më nxitin ato dëshirën për të vazhduar dhe më tej të këndoj përpara publikut. Unë kam qenë shumë banesë. Unë argëtohem shumë. Unë kam dhe shoqet atje. Unë kam shumë shoqe atje. Edhe është shumë mirë për trupin, se të bën kështu si ushtrime. Kur të rritem, mua më pëlqen që të bëhem këngëtare ose aktore, se këto janë dy pasionet e mia më të mëdha. Unë do të bëhem këngëtare. Sepse unë jam një këngëtare shumë e mirë, se unë kam shumë zërin e lartë, kam shumë zërin e ullur, e bëj si në qarë zëri dua una. Për veç që është Ariola, mua më pëlqen edhe të me shoqëri këtu edhe të këndoj, nuk është që duhet të fitoj kaq shumë, duhet të fitoj. Unë në vetëm duhet të argëtojmë këtu, edhe që se kam fatë, mund të fitoj. Unë do kemi që komencione kur të shkoj të skena, po kur të isho familje në backstage, do me i kemi në emocionet. Mërë të bukur, mirë se erde, si e ti? Yeah. Si ndjesh, a ke emocione? Pak! E rëndësishme është që ti të knaqesh. Mindet. Mundohu që të përqëndrohesh, digjohë një qik atje se qa luajnë qunat, dhe digjohë e mirë intron dhe pastaj shpërthys ashtu se shdi vetëm ti. Mirë, kjo është mikrofoni, mundohu që të ambash sa ma afër gojës, okej? Okay? Faleminderit. Forca. Suksese. Faleminderit. Përshëndetje gjithve, unë jam Dojna Mema. Për të tjera video nga The Voice Kids, klikoni... ku ishta? Këtu. Dhe mos harroni të regjistroheni në kanalin tonë.